Faleminderit zoti kryetar. Siç tregojnë edhe dokumentat që janë vënë në dispozicion deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë, në përputhje me kushtetutën dhe ligjin për marrëveshjet ndërkombëtare, me vendimin numër 45 datë 21/01/2026 të Këshillit të Ministrave është bërë miratimi në parim i kësaj marrëveshje. Menjëherë, përmes autorizimit numër 224 fraksion 1, datë 21/01/2026, ashtu siç ne shpjeguam në hyrje të kësaj seance, Presidenti i Republikës, që është i vetmi autoritet që nënshkrua marrëveshje sipas kushtetutës në emër të Republikës Shqipërisë, ka autorizuar Kryeministrin e Republikës që të nënshkruaj marrëveshjen në fjalë të miratuar në parim me vendim të Këshillit të Ministrave. Dhe pyetja ime konsiston, a e ka nënshkruar marrëveshjen kryeministri, sepse Kuvendi hyn në procedurë miratimi pasi kryeministri të ketë nënshkruar këtë marrëveshje. Në dokumentacionin që ju na keni sjell në Kuvendin e Shqipërisë, nuk rezulton që kryeministri ta ketë nënshkruar marrëveshjen. Marrëveshjen e ka nënshkruar Vjosa Osmani, presidentja e Republikës Kosovës, sot në Davos me presidentin Trump, dhe e ka nënshkruar edhe vendet themeluese, sot në Davos, në prezencë të presidentit Trump. A mund ta dim pse kryeministri i Republikës Shqipërisë është sot këtu dhe nuk është në Davos për të nënshkruar marrëveshjen me presidentin Trump? Që më pas të mundësi Kuvendit të Shqipërisë që të ratifikonte marrëveshjen e nënshkruar. Dhe ku bazohet procedura që po ndjek ky kuvend? Tani ne e kuptojmë që shkonte do ta nënshkronte, se kanë pranuar, por ku bazohet procedura që po ndjekim? Procedura sot që po ndjekim në kushtetutë dhe në ligj. Dhe pse Kosova është sot në Davos me iniciuesin e bordit të paqes, pra presidenti Osmani është atje, ndërsa lideri juaj famozi global Edi Rama është sot këtu me Taulantin, me Belindët dhe me shokët e tyre. Mungon vetëm Ergyes Agasi.